Komisioni I ankimimeve dhe sankcioneve ka nisur ditën e sotme rinumërimin e 108 kutive të votimit në qarkun e Durrësit pas pranimit të kërkesës së lëvizjes socialiste për integrim. Katër numërues nga administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve po rinumërojnë fletet e votimit të këtyre kutive. Ndërkaj, subjektet politike kanë vëzhguesit e tyre të pranishëm në 8 tavolinat që po punohet. Lëvizja socialiste për integrim, e përfaqësuar nga juristi Altin Kaziaj, kërkoi nga KAS rinumërimin e kutive të qarkut të Durrësit në 30 qendra votimi me arsyetimin se ka pasur manipulime që kanë hequr një mandat në këtë qark vetëm për 136 vota. Nëse arrin të marrë votat, Elona Guri do të bëhet pjesë e parlamentit të ardhshëm. Tashmë do duhet të dalë rezultati nga rinumërimi I 108 kutive në këtë qark. Më parë, në mbledhjet që ka zhvilluar, KAS ka rrëzuar kërkesën për shpallje të pavlefshme të zgjedhjeve në Durrës dhe përsëritjen e procesit të votimit të bërë nga Partia Demokratike.